Dashur të nderuar gazetar, operator dhe punonjës të medias, në vendin ton të vogël e të stërmunduar nga varfëria, nga krimi dhe nga korrupsioni, sot u realizua edhe ajo pjesë e skenarit që u takon vendeve që sundohen nga krimi. Një gazetar që zbulon lidhjet e mafias me pushtetin është sulmuar me armë. Familja gazetares Klodiana Lala është sulmuar sot herët në mëngjes me breshëri automatiku dhe plumbët kanë goditur dhomën ku flen vajzat e saj në shtëpinë e gjyshes tyre. Mesazhi mafioz për gazetaren është i qartë, se kush del nga rreshti, kush nuk i bindet urdrave, kush shqetëson qeverinë, kush nuk i bindet sundimit krimit, e ka fundin e shpejt. Dua të shpreh vendosmërisht mbështetjen time dhe të Partisë Demokratike për Klodiana Lalën, familjarët e saj, për çdo gazetar të papërkulur nga krimi, të pabler nga kjo qeveri, që prej 5 vitesh nuk qeveris, por bashk qeveris me krimin. Do t'ju them atyre, familjeve të tyre dhe çdo shqiptari që refuzon të qeveriset nga krimi, se kemi vetëm një rrugë për të fituar betejën. Duhet të qëndrojmë, duhet të luftojmë, duhet të përballemi. Sa herë media hesht, krimi triumfon. Sa herë shoqëria hesht, krimi na qeveris. Ne ja kemi dalë t'i largojmë nga parlamenti dhe nga disa bashkitë vendit disa 10 kriminelë me cilët Edi Rama erdhi në pushtet, por fitoria nuk është akoma nanën e shoqërisë. Edi Rama e ka zëvendësuar kriminelët që dekriminalizimi i nxori jashtë parlamentit me të emëruarit e kriminelëve. Sulmi me armë ndaj gazetares Klodiana Lala, e cila së fundmi denoncoi dhe nxori në dritë lidhjet e ngushta të deputetit Edi Ramës Jurgis Qyrbja me bandën e Emiliano Shullazit, janë tregues se me Edi Ramën krimi ndjehet i paprekshëm. Dhe kjo është e vërteta e hidhur. Prej 5 vitesh krimi triumfon sepse krimi bashkëqeverisë me Edi Ramën. Fal bashkëqeverisjes me Edi Ramën, krimi kontrollon kuporin e policisë dhe ministrinë e brendshme. Prej bashkëqeverisjes së Edi Ramës me krimin, sot Shqipëria nuk ka polici, nuk ka prokurori, nuk ka gjykata. Prandaj shantazhohen gjyqtar, qëllohen me armë gazetar, qëllohen me armë biznesmen, dhunohen, por dhunohen, e grabiten nga shtëpitë tyre qytetar. Edi Rama të lërë lotë të krokodilit dhe të gjejë autorët e sulmit mafios me armë kundër gazetares Klodiana Lala. E ka fare thjesht. Le të thrasë banditët e vetë brenda dhe jashtë burgut. Le të flasë me horrat e vetë brenda dhe jashtë parlamentit. Dhe të gjejë mafiosët që në mbrojtjen e qeverisë ti guxojnë të përdorin armë kundër gazetarëve që zbulojnë lidhjet e krimit me Edi Ramën dhe qeverinë e tij. Sot kam edhe një mesazh për Edi Ramën. Do të mbash ti përgjegjës i vetëm nëse gazetares Klodiana Lala, familjes saj, çdo gazetari që nuk ha bukën tënde apo çdo opozitari me qeverinë tënde i preket qoftë edhe një fije floku nga horrat dhe krimi që ke nën urdhrat e tua. Mesazhi im për çdo qytetar është i thjeshtë dhe i kuptueshëm, për ata që duan ta kuptojnë. Sa kohë kryeministri i vendit është i lidhur me krimin, Shqipëria do të jetë në mëshirën e bandave. Me të mirat
dhe me të këqijat tona, duhet të qëndrojmë bashkuar, të qëndrojmë dhe të çlirohemi nga krimi që po qeveris vendin.